po besojnë si teori konspirative që ta shumë më përflitën për rëndin e ri botërur se ti konspiracionist politik. Po, tash rëndi i ri botëror, gjithmonë ka qenë luft për të kriju, unë ledzoj librat konspiracionit e këto teoriti dhe gjoj, shikoj filma, kam po... A ju besan të? Po dhe janë për të besu. Janë për të besu në... Për shambull që ne keme mor një vakcin inteligente kundër koronavirusit, një mikroqep e kështu. Dhe gjoj, nuk du të ju përzihem njerëzve në një rafsh cilë nuk e zotroj shumë, thash tjetër ashtë me ledzu e me dëgju e me shiku, po përnisëm prej asaj, dhe me thonë, prej teorisë të konspiracionit politik, ndërkomtar, që ndërlidhët në njërë absolute edhe me këtë konspiracionin e randit tri shoqërore, zvoglimit të popullësisë e tjera e tjera, por e dim që përëndimi e ka rëzu Reza Pahlavin në Iran, mbretin ma modern, dhe dim që Irani ashtë djepi, ka qenë djepi i kulturës dhe i civilizimit e i shkencës botërore. Dhe me thonë, matematicientët matë mëdhaj, fizikantët matë mëdhaj, alfabeti, të gjitha janë shpikje e lindjes, edhe konkretisht e Iranit. Qka bo një përëndime për ta rëzu një mbret shumë modern, i cili do të kryonte një shtetë modern të Iranit. Këta rëzu në dhe futën një ri shumë të quditëshëm, shumë urejtës për njerëzimin, për gjithdo një ri normal, e futën Ajatollah Khomeinin. E qunë prej Parisit, ishte azilantë në Paris, dhe e dërgun atje për të arzu mbretin e Iranit. Kalojmë në pjesën e dytë, si e vazhdimësi e teorive të konspiracionit. Fuqit e mdoja botërore të përëndimit, i thanë Saddam Husenit mshoja pak Kuvajtit. Dhe kur kuvajtjanët shkun me paret e tyne, do me thonë, komplet në Amerikë, Amerikanët ju thanë se na ja vjekum qafe Saddamin, edhe im shumë Saddamit, bam, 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 e këthynë mbrapa, e shlirun gjoja Kuvajtin, dhe pasta i thanë Saddamit futja Khomeinit, edhe u bon lufta 10 vjeqare Iran-Irak, 10 vjet luft, 10 vjet me humbje, me vrasje 2 milion njerëzve, e me milionat e tjerë refugjat. Pasta i erë dhe i radha, do me thonë, mja fut këta Saddam Husenit, edhe e zhduken. Afganistani, 85% të spitaleve botërore, përëndimore, furnizohen me opium nga fushat e pasura me drogë të Afganistanit. Që këto pak kush e goti kërkush nuk e denë. Dhe u fotën këta në Afganistan atje, bam, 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 gjithmon duke dy fuqi, gjithmon duke luftu për kontrol dy fuqi, Rusia një në non, Rusia një në non, dhe Amerika në onën tjetër. Rusin duke mbështet në form të heshtur Kina, në form të heshtur, sepse kinezët jënë të regu shumë pragmatik në mbështetje ekonomike, ata i shikojnë interesat e veta ekonomike. Dhe pastaj, do me thonë, u bon luftatje, e vim të Bashar al-Asadi, që po ashtu ashtë në njeri shumë modern, tash hyni lufta në Sirin mes dy superfuqive, ati janë duke u bon luft mes Rusisë dhe Amerikës. Dhe për me kuptu këto teori reale e konspirative, politikanë tonë haber nuk kanë, sëpse po të këshin haber, do të cilëshin mandryshe në raport me ndërkomtarë. Tani mos harroni diçka që u kriju ka teoritë të ndryshme se kush e krijoi ISIS-in. Do me thonë, shefi kryesor i ISIS-it, kam po dokumentar, kam lexu artikuj, është një Izraelit. Do me thonë, ka qenë një Izraelit. U bon lufta ISIS-it, u bon një shtetë islamik atje ISIS-it,
edhe u futën këta alatët përëndimor zboshku me kurdët. I morën kurdët, që kurdët të cilët ishin kundër Turqisë, ndërkohë që Turqia ishte antore e NATO-s, ndërkohë që Turqia është superfuqi e NATO-s për këmbësori, do më thonë ushtrinë toksore. Momentin që i krynë ta i realizun planet e veta atje me Bashar al-Asadin në Siri, ja u këthynë shpinën kurdëve. Dhe i thanë Erdoganit, futja u pak, edhe ja u mshoja e atje, bam, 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 dhe thëtë, ta dini që 20 milion kurd nuk kanë atë 10 vetin. Këtu është arsyja pse unë mbështes Amerikën në raport me Kosovën. Jo që mu më hynë pun dishka Amerika, mu personalisht. Kur, hiç njërë absolute. Unë e mujtë qëtash, qëka dush me thomë për Grenillin e për Trumpin e mujtë me thomë ma hajvan president nuk ka, hiç pespore nuk japë. Por, nuk mundëm unë me fyjë një shtetë Amerikan ose një superfuqi botërore, kur është garantu si kryesor i egzistencës të fëmijëve të mi. Prandaj, 2 milion banor, që si jemi as 2 milion banor, që si jemi fore 2 milion, por duke konsideru Amerika kombin shqiptar si kombin ma pro-amerikan, dhe duke dit që grekt, janë dhe italiant, e mos të flasim për të tjertë, janë anti-amerikant matë mëdhaj, ondra e vjetër e Amerikanve ka qenë që në gadishullin balkanik me e kriju një shtetë shqiptar i cili do të krahasohej me Izraelin në vendet arabe. Do më thonë, këta dojnë me bo një mini Izrael, këtu me baza ushtarake, ashtë pa dyshim shumë e quditshme për njerëzit që nuk i njojnë të teori, me bo pytjen si ka mundësi një Shqipëri recke-zhele-zhele, e recke-recke me u bo antari NATO-s. Por e futën Amerikantë, sot Shqipëri në ke antarë të NATO-s, e futën Malin e Zi, e futën Macedoninë, jemi gjallë, mos fulli për Kroacinë që anështë të këto, jemi gjallë që do të futët të Serbia në NATO. Dhe me thonë, se Kosova është në atë. Pa, po besan që një vaksin e tilë do të dalë gjatë, do të morë njerëzimi, inteligente që për flitët, kondër koronës? Në qoftë se del një vaksin inteligente, ndoshta i vetëmi popull që ka me refuzu janë shqiptarë. Pse? Sepse është në ngarkesë e madhe për neve me na futë në tru inteligencen.